Departamenti Amerikan i Drejtësisë ka publikuar 3 milion dokumente shtesë nga dosja e Jeffrey Epstein. Zëvendës prokurori i përgjithshëm i Shteteve të Bashkuara Todd Blanche në një konferencë shtypi tha se publikimi përfshin më shumë se 2000 video dhe 180.000 imazhe, të cilat do të kenë redaktime të mëdha. Ai shtoi se administrata Trump ka prodhuar afërsisht 3.5 milion faqe në një përpjekje për tu përmbajtur aktit të transparencës së dosjeve Epstein. Çdo gjë që identifikon viktimat përshkruan abuzim seksual ose vdekje të fëmijëve ose rrezikon një hetim aktiv është hequr nga dosja. Asnjë imazh i ndonjë burri nuk është redaktuar përveç se nëse ishte e pamundur të redaktoheshin imazhet e grave pa reduktuar edhe atyre të burrave. Blanche tha se ndjet i zgënjur me procesin e publikimit të dosjeve dhe pranoi se viktimat e Epstein kanë kaluar në përdhimbje të papërshkrueshme. Departamenti i Drejtësisë më parë ka fajsuar mosrespektimin e afatit për shkak të nevojës për të shqyrtuar miliona materiale, por të redaktuar çdo gjë që mund të rrezikonte identifikimin e viktimave. Qindra mijëra dokumente që lidhen me Epstein ishin bërë publike deri në fund të vitit 2025, të cilat përfshinin foto të Epstein me ish-presidentin Bill Clinton dhe presidentin Donald Trump.